Prej 25 vitesh, Matilda Senjo ushtron një prej profesioneve më të bukur, por edhe më të vështirë, atë të stilimit të flokëve dhe realizimit të një make-upi profesional. Me duar të arta dhe pasion të palodhur, ajo ka bërë që shumë gra e vajza të ndihen më të bukura dhe më të sigurta në veten e tyre. Matilda e ka nisur rrugëtimin e saj profesional që në moshën 25 vjeçare, me shumë dëshirë dhe përkushtim për artin e parukjerisë. Me kalimin e viteve ajo ka fituar përvojë, njohje dhe dashurinë e klientëve të saj të shumta, duke e kthyer pasionin në një histori suksesi. Ka filluar me shumë dashuri. Unë e adhuroj parukerin, e adhuroj flokët, adhuroj make-upin, adhuroj çdo gjë që është e bukur. Kam sakrifikuar pafund. Në radhë të parë familjen time, në radhë të dytë veten, po ja dola. Çdo pjesë se cilës vajzë ka qenë mësimi im, sepse unë zgjodha klientelën më të mirë, ajo që ishte më e mira e jugut. Vinte dhe kërkonte dhe unë kështu mësova, kërkoja, vazhdoj, s'kam lënë seminare pa shkuar, 25 vite. Është e gjitha pasion. Është diçka e bukur të cilën unë e kam kështu nga brenda. Sa e bukur është pjesa e stilimit të flokëve, e make-upit më vete? Unë ditë të them vetëm kaq, që kur një vajzë mbaron dhe të thot faleminderit Matilda, ose kur vjen dhe të thot me një tort të madhe je më e mira, ose kur një baba ka ardhur dhe më ka puthur në ball dhe më ka thënë të lumshin duart, këto janë gjërat më të bukura që unë nuk i haroj domethënë asnjë moment. Kam marrë në 4, kam marrë në 3, kam marrë në 5, kam bërë deri në 13 dhe 14 nuse në ditë. Në ditë. Shumë emocionuese kjo pjesa e nuseve, apo jo? Është gjëja më e bukur dhe kam thënë gjithmonë që ne kemi vetëm një gjë për të zgjedhur, ditën e dasmës. Për të gjitha të tjerat vendos Zoti. Sa e vështirë është, Matilda, përveç pjesës së bukur, me orarin? Është e vështirë. Me orarin lëre, unë e rregulloj. Me oraret nuk jam shumë korekte, po gjithmonë ka diçka që ndodh për diçka. Moment mund të mos i pëlqej, moment mund të mos jetë mirë, emocionet e tyre të brendshme janë gjithmonë shumë të forta, dhe kështu që ndodh që sa e vështirë është pjesa e krejeve, pjesa të realizosh make-upin ashtu siç ta kërkon një klient. Shiko, unë kam një staf të shkëlqyer tani. Në fillim ndoshta e bëja vetë të gjitha, edhe lavamanin, edhe krejën, edhe bojën, edhe të gjitha. Po me anë të stafit i mbaron të gjitha. Unë them që po ke dëshirë i bën të gjitha. Në 25 vjetorin e hapjes së biznesit të saj, Matilda vjen në qytetin e Gurt me një ambient të ri, modern dhe të ngrohtë, të dedikuar vajzave, grave dhe nënave. Hapja e këtij ambienti të ri shënon një tjetër kapitull të rëndësishëm në karrierën e saj. Sot po vini me një ambient krejt të ri. Po, ambienti është shumë i ri, është shumë i bukur. Nuk e di, më duket sikur kam ndruar vend në fakt. Nuk e di, është shumë bukur. Të gjitha ato që thash janë të vërteta. Unë falenderoj pa mas të gjithë, në radhë të parë të gjithë klientelën time. Ato më bërën kjo që jam. E dyta, e thash, bashkëshortin tim i cili ka qenë pjesë e rrugtimit tim më të madh, fëmijët e mi, prindrit që i kam çdo hap, dhe të thash, ajo dora e fundit e mobilierit, e çfarë ta them unë, ka bërë çdo detaj që edhe atë detaj të cilin unë e doja, po shiko, po kjo, edhe atë e ka rregulluar dhe e ka bërë kështu, nasiri si themi ne. Sa emocionuese është pjesa që sot mbush një 25 vite? Është më shumë se emocionuese, nuk e u shpjegoj, do të shumë bukur. Ndihem shumë e fat që ju kam të gjithave. Kam futur bojra të reja, të cilat janë goxha të mira në treg, që mbajnë, kanë shkëlqim, ku do ndjeni flokët tuaja shumë të lehta, shumë të buta, ku keratina mban atë pjesën e bukur, të drejtë, ondet bëhen më të bukura, shkëlqimi flokëve, boja mban më mirë. Në këtë përvjetor të veçantë, parukeri Matilda ka shpërndar 25 dhurata simbolike përmes një shorteu gjatë inaugurimit të ambientit të ri, si shenjë mirënjohjeje ndaj klientëve që e kanë mbështetur ndër vite. Ky është profesioni i ëndrësime dhe do ta vazhdojë derisa të kemi jetë shprehjet ajo me emocion. Të vetme gjë që do t'ju them gocave është mos përdorni kur pjastrën. Të vetme gjë. Të gjitha të tjerat le të vinë pranë ambienteve tona dhe do t'i gjejnë edhe për kurim floku, edhe për stilim, edhe për
për të ndier aq të bukura në momentet më të bukura të tyre. Unë kam darë të gjitha dhurata faktikisht, sepse secila nga ato prepna të ketë diçka, duhet të ketë diçka patjetër në atë diçka nga imja, një copës të vogël nga imja. Sa do e vazhdosh këtë profesion? Se di, nuk besoj se do dalë ndonjëherë, s'do dalë ndonjëherë në pension. Me pasionin dhe përkushtimin e saj, Matilda dëshmon se suksesi ndërtohet me punë, dashuri dhe besim në vetvete. 25 vite përvoj janë vetëm fillimi një udhëtimi që ajo premton ta vazhdojë me të njëjtin entuziazëm, njësoj si ditën e parë.